Komisioni i ri për zgjerimin Johannes Han ka reaguar ditën e sotme lidhur me situatën politike në vend. Me anë të një letre dërguar shqiptarve, komisioneri ka theksuar se janë bërë përpjekje për të promovuar dialogun politik në vend dhe bashkimin europian dhe ka besuar në zgjidhjen e situatës nga liderët shqiptarë. Komisioneri Europian për Politika Europiane të Fqinjësisë dhe Zgjerimit, Johannesson Hahn, i është drejtuar me një mesazh qytetarëve shqiptar në kushtet kur vendi është futur në kolaps politik. Hahn nënvizoi se janë bërë përpjekje të përbashkëta për të nxitur dialogun mes palëve politike nga përfaqësuesit e Bashkimit Europian dhe partnerë të tjerë ndërkombëtar, por që për fat të keq nuk ka patur sukses. Fatkeqësisht, thot Hahn, zgjedhjet e 18 qershorit do zhvillohen pa pjesëmarrjen e partive të opozitës, pasi sipas tij ishte zgjedhja e qëllimit e kësaj të fundit për të mos u bërë pjesë e garës. Teksa shpreh keqardhjen. Hahn thot se procesi demokratik duhet të vazhdojë, edhe nëse disa vendosin të qëndrojnë prapa. Komisioneri Europian shpreh mbështetjen e Bashkimit Europian ndaj OSBE-s, ndërsa kërkon dhe angazhimin e të gjitha institucioneve shqiptare për një proces të rregullt zgjedhor. Nga ana tjetër, Hahn dënon çdo thirrje për veprime që do të dëmtonin të drejtën e çdo qytetari për të votuar dhe liritë e tjera themelore. Këto veprime nuk mund të justifikohen dhe nuk janë në përputhje me standardet e Bashkimit Europian. Kam besim të plot se njerëzit e Shqipërisë do të kërkojnë nga udhëzit e tyre politik të demonstrojnë përmbajtjen dhe maturinë demokratike që pritet të një vend që aspiron të jetë antar i Bashkimit Evropian. Anë është i qartë kur paralajmëron se udhëzit do të mbajnë përgjegjësi nëse përpiqen të shmangin aspiratat legjitime të popullit shqiptar për një të ardhmë më të mirë në Bashkimin Evropian. BE do të ndjekë dhe monitorojë nga afër procesin zgjedhor dhe më thellë ne do të vazhdojmë të mbështesim në rrugën drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Mbyllet letra e Han drejtuar popullit shqiptar.